Debati midis Romeos dhe Rikes në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 3 ka shkuar në një nivel të thellë tensioni dhe sfidë. Romeo, duke folur drejt për drejt me Riken, shpreh se nuk ka ndjenja për të dhe e konsideron atë si askën të rëndësishëm në jetën e tij, ndërkohë, duket se Rikja nuk po pranon këtë situatë dhe vazhdon të qëndrojë pranë Romeos. Ky sjellje mund të shkaktojë spekulime rreth motivacioneve të vërteta të Rikës, duke krijuar një atmosferë intriguese për banorët dhe publikun. Zija e tyre e kohëve të fundit tregon se tensionet midis Romeos dhe Rikës janë duke u intensifikuar. Në këtë pikë, mund të shpresohet që ata të gjejnë një mënyrë për të zgjidhur mosmarrveshjet e tyre dhe për të rivendosur një harmoni në shtëpi. Konfliktet e tyre mund të kenë ndikime të thella në marrëdhëniet me banorët e tjerë dhe mund të krijojnë një dinamik të re në lojën e Big Brother VIP Albania 3.